Edhe panelisti i fundit në bisedën e sotme është profesor Mersel Bilalli, lektor i ligjit ndërkombëtar dhe i marrëdhënieve ndërkombëtare në Universitetin e Shkupit dhe njëkohësisht një ish politikan me karrierë të spikatur. Profesor Bilalli, të falenderoj që jemi ne. Kënaqësi që jam me ju. Profesor, si e pat ju këtë hakmarje të kontroluar të Izraelit në raport me kundërshtarin e tyre më të rëndësishëm ndoshta në rajon me Iranin? Pra, duhet trajtuar nga këndi oportun, pra nuk është vetëm dëshirë e Izraelit pa dallim se udhëzi i saj duke si deri në fund jo racional, por megjithatë faktor të tjerë shumë të rëndësishëm që ndojnë prapa. Kështu që një sulm, pra, një kthim i sulmit të ndaj Iranit, që cili do të ishte dramatik, me siguri do të kishte reflekse të mëdha botërore. Rreth parë do të kishte reflekse shumë drejt për drejt lidhje me rezultatin e zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, nga një supozoj bombardimi tillë, një fuqie siç është Irani, i cili është eksportues, pra janë zakonisht fuqishëm i naftës, do të krijojë një debalans serioz pra, në çmimin e naftës dhe gjithë ajo do të reflektoheshë në opinionin publik dhe votuesit. Kështu që kjo ishte një përfshirje drejt për drejt pra e konfliktit bile dhe vullnetit drejt për drejt të liderit izraelit në rezultatin e zgjedhjeve amerikane. Pra dhe duhet shtetë ndodhë, kjo që ndodhë, pra një farë aktrimi paka shumë që shtu mund të quri, pra që të mbulohet ajo që u prekru se do të keni, pra pas bombardimit të Iranit për mes raketave, ku numru një mathi tyre pra u patën shtu pa mbri qëllimin e caktuar, pra kishim një premtim ose një kërsnim serios të Netanyahu se do të pasom një bombardim shumë i fuqishëm. Megjithatë, duhet konstatuar se sado që ai të jep premtime të tilla, janë faktorë të tjerë ato të cilat mundsoj fundja, ato as që mund të realizohen pa ndihmën e shumë sistemeve satelitore, spionimit apo ushtarak të cilës Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë në funksion. Prandaj është gjetë një farë zgjidhje Solomone, pra që të bëhet kjo që ndodhi dhe realisht të mbetet edhe Irani me një faqe të bardhë për edhe Izraeli. Edhe Izraeli. Dhe të se muzë, pa. Që e gjithë kjo pra të vazhdohet tashmë, të shohë se çka do ndodhë. Po,